ti e një vajzë që jam e sigurt ke shumë për të folur. Para se ne të nisnim bisedën, ti më thesh, nuk do doje shumë që të ceke pjesën që punoje për kryeministrin, sepse në fakt ka shpesh herë mundësitë e para që t'jepen të më përndjekin, dhe sa do hapa të mdhenjë të bëjmë, mbeten ato. Dhe unë e di që ndonjëherë këto ta vështirësojnë procesin për të njohur ndryshe, dhe ndaj dhe ndoshta do e mos flisje për të pjesë. Po, unë duaj që ta nisim nga fillimi, një vajzë e cila ka qëndruar të parat, ndoshta fotografe, vajza që vendosi të studionte fotografinë dhe të ishte profesionalisht e angazhuar në këtë drejtim apo jo. Si kanë qenë ato sukseset e para? Si ka ardhur çdo gjë? Unë me sa di unë kam qenë e para. Po. Ka qenë në Soi Lazani, më duket po ajo i ka qenë vetëm në studio. Në kohën që unë kam nisur, nuk ishte asnjë vajzë se grua fotografi në terren. Dhe ka qenë shumë e ashpër, të them të drejtën. Shpeshherë dëgjoja shprehje mizogjene që më thoheshin nga kolegë ose nga burrat e tjerë ose edhe nga njerëz të ndryshëm. Kjo nuk ka qenë lehtë, kam por mendoj. Sa vjeç ke qenë në momentin që vendose? Më duket 20 vjeç, 21 ndoshta. Ende delikate për t'i pranuar dhe për po, qenë 22. E pandjeshme ndaj komenteve po, negative. Por më vjen shumë mirë për kokëfortësinë që kam patur. Dhe që shpresoj e kam ende, por në atë kohë një kokëfortësi dhe një lloj naiviteti sepse unë nuk kam studiuar as arte, as fotografi, kam qenë autodidakte. Kështu që e kam vazhduar dhe për hir të vërtetës ndoshta ka qenë kureshtja, ndoshta kanë qenë shumë gjëra të tjera, edhe jam mirëpritur nga revista. Domethënë po ajsa ka qenë ky presioni për të mos u pranuar, sepse me atë idenë që ti do i bësh fotot, domethënë ishte pikërisht kjo që më thuhej si fjali në mënyrë paragjykuese. Shumë paragjykuese. Po nga ana tjetër, edhe e kundërta ka ndodhur që kishte një lloj kureshtje që okay, çfarë do bësh ti me, domethënë, me këtë mënyrën tënde shumë çuditshme. Kështu që kanë ardhur paralelisht dhe sigurisht situata tani ka ndryshuar. Më vjen shumë mirë, jam shumë e lumtur që çoj që ka shumë vajza fotografe, gra fotografe. Mundet edhe më shumë, po gjithsesi nuk është më tabu absolutisht. Cilat kanë qenë ato momentet e para që kanë qenë dhe vendimtare, mund të themi, për rrugën që ti do të vijoje. Shpeshherë komente negative të shtyn që të ecësh përpara, por edhe të tërheqin pas. Teksa sukseset janë ato që na bëjnë të jemi dhe më të bindur, besoj, për të vijuar rrugën tonë. Është shumë e vërtetë. Në fakt, si shprehje, është ka qenë një që më thonë ndonjëherë, çfarë fotografosh, gjëra femrash dhe gjëra të bukura dhe gjëra dhe lule. Dhe kjo më ka mbetur në mendje dhe në fakt kam bërë një seri, e kam përfshirë lulen më vonë, po jo lulen në kuptimin e fjalës, por edhe në kuptim metaforik. Për shembull, kam bërë një seri fotografike të burgu i grave, të grave që kanë vrarë burrat, dhe ato shpeshherë për arsye, që thonë sigurisht vetë mbrojtje, po pa i hyrë konteksti social, thonin që dua që të më fotografosh, i pyesja ku do të fotografosh, dhe ato më thonin pra një luleje, dhe unë kam seria titullohet pra një luleje, pra ndiçka e të bukur. Pra nuk kam luajtur pak me këtë pjesën e kur thonin që sepse do s'do, kur ti krijon, do ta vën atë tagun që do merresh me gjëra femërore, domethënë dhe tani nuk e kam më problem. Të gjë sepse janë çështje për të cilat unë duhet të flas. Ndërsa për atë që thati ju pak më përpara, për të shmangur bisedën për kryeministrin, unë absolutisht ka qenë një super eksperiencë për mua dhe ndoshta një nga ato që më ka skalitur më shumë si profesionalisht, si në shumë aspekte. 4 vite nuk janë pak. Unë kam patur një raport të jashtëzakonshëm bashkëpunimi, në mirë kuptimi, dhe jam larguar kështu, dhe më thëmë shumë më shumësi. Thjesht, unë kisha nevojt që të mersha me artin tim dhe që të përdorja empatin dhe krimtarin time për të bërgjera të tjera, sepse në kohën që kam punuar për të ishte pa mundur, thjesht fizikisht nga ana kohore. Kështu që nuk e kam problem këtë gjë, por për shkak se që kanë kaluar shumë, kanë kaluar gati 7 vite. Kuptoj shumë mirë dhe në fakt edhe në bisedë ndodhemi gjithmonë të japim lirinë të ftuarve të flasin për ato gjëra që ata duan vetë të cekin, por shpesh herë është e pashmangshme, sidomos kur ti ke qëndruar 4 vite, siç e tham, dhe etiketohesh si ish fotografja e kryeministrit Edi Rama, dhe besoj që nga ana tjetër pra shkosa ke patur edhe një bashkëpunim të mirë që të ka ndoshta kalitur, e thënë në gjuhën tonë, në disa aspekte është e rëndësishme që të preket. Besoj që ka momente të cilat kanë qenë të rëndësishme gjatë punës aty apo jo. Çfarë të ka mbetur më shumë në mendje se besoj është pak ndryshe edhe nga arti që ti e mësuar të bësh jashtë institucionit dhe institucionit të kryeministrisë mbi të gjitha. Sigurisht që është shumë ndryshe. Ndonë se askush, asnjë moment nuk më thoshte që duhet bërë kështu. Kam patur një lloj lirie të plotë dhe për këtë jam shumë mirënjohëse. Por sigurisht unë e dija deri diku se çfarë duhej, e dija që ishte rëndësishme për shumë dhe imazhi i Shqipërisë jashtë,
eventet ndryshme, ose kur ndodhin situata, do më thënë, praktikisht kur punon në atë pozicion, çdo gjë është një emergjencë kombëtare, është një, do më thënë, mësohesh me këtë gjë dhe është pjesë e ditës tënde. Eksperienca nga ana personale imja kanë qenë të shumta, ato që kanë qenë tepër emocionuese, po do veçoja një episod vajtje në vizita e parë në Serbi. Ka qenë një nga eksperiencat më të jashtëzakonshme, sepse ishte i gjithë emocioni i atij momenti që unë mendoj që ka qenë patjetër një nga gjërat më të bukura që Kryeministri Rama ka bërë publikisht për ne si komb, duke thënë që Kosova është e pavarur dhe Serbia duhet që thjesht të jetë okay me këtë gjë, me fjalë të tjera. Pa. Dhe unë isha më përballë me Vučić kur ai vendosi të heqë kufjen poshtë, ta bojkotoi. Domethënë dhe për mua nga ana vizuale e gjithë seria dhe fotot që kanë bërë në atë dhe në veçantë mbasi mbaroi eventi dhe po kur ne po ktheheshim dhe eskorta jon, domethënë nga që po vinim kur po kalonin për Kosovë dhe të gjithë njerëzit duke na përshëndetur, ndryshimi se sa domethënë ende rënqethem kur e mendoj se sa e ndjeshme ishte për ta kjo gjë dhe kjo veprim. Pastaj sigurisht ka patur episode takimi me Obama në zyrën ovale, takimi me Atin e Shenjtë në zyrën e tij. Shumë udhëtime interesante. Kishte pjesa të veçanta kryeministri, sidomos në këto takime? Jo. Asnjëherë. Dhe për fatin tim të mirë nuk e kishte as me rak të pjesën e dhënies së dorës, që është ai momenti që nuk duhet të humbur, po unë e dija sigurisht që ka elemente të tjerë më të rëndësishëm aty që mund të komunikohet për krahja apo bashkëpunimi me një institucion apo me një kreet e shteteve. Cilat ishin disa detaje që ti kishe studiuar dhe që kujdesesh edhe vetë gjatë takimeve që ti kishe parasysh dhe nuk duhet të të humbisnin tek kryeministri? Tani nuk mund të kishte karakteristike në sytë e një fotografe? Unë jam shumë prezente ku bëj fotografi, qoftë në kohën që bëja kryeministrin, dhe ndjek. Për mua është ndjesia ajo që ndjek dhe i shoh njerëzit si ndërveprim njëri tjetrin, i shoh si shohin njëri tjetrin. Kështu që nuk ka diçka specifike që do thoja që duhet fotografoja kollaret me ngjyra apo. Domethënë një gjë që ishte element që jo, nuk ishte qartë. Un tregoj histori. Domethënë un tregoj një histori se si, domethënë nga Aja deri tek ai sa shkon një diskutim, një takim. Pra, nuk ishte një gjë, asnjëherë njësoj, përpiqesha, po sigurisht që kishte ripërsëritje. Ai i kërkonte ti kontrollonte fotot para se të publikoheshin, kishte merak ti shihte vetë i pari? Jo, nuk ka qenë kjo gjë. Jo. Domethënë mund kishte në një gjë që kishte që ndoshta i pëlqente dhe mund ma thoshte më pas. Por jo, nuk kishte këtë. E si tu ashtë prilirin e për t'i parë, për para, jo.